Do më bësh një xhiro? Ke xhiro ti? Po. Do më bësh shumë se ina e ka shpiu. A, u emocionova para teje, mora më. S'më hip lartë. Po ti pi lart, po prit mos e jemi ne këtu i lart. E u sa për. Se se ra preshim ne? Sa për. Besa për vetën shtëpi. Pini shumë, Ke drejtë. raki. Shumë. 50, 60 kuintal raki. Një martuar je? Beqar. Pse beqar që ti djalë me së të bukur aty? Me ta pyetje më ti. Unë. Ti më? Are unë di. Gajt! E, gajt, e s'kështu i bini me vërtet ju që quheni gajt. A quhet gajt? Gaj. A e tundi? Është i vetmi fshat i ka, i vetmi fshat që është një emocion s'ka. S'ka Gajt. gajt. Stërbi. Mund të kesh dy tre fshatra me emra të ndryshëm. Ky atë plakun atje. Ai është më mafios. Prit, prit njerëzi, prit. Do më bësh një xhiro? Ke xhiro ti? Po. Sa më bie që lartë. Se ka grua më. Po ku ku leu? Unë sa sa më bën, nuk bën ajo. Eri të tosta. Po. Këto. Po plakë, do më bësh shumë se ina e ka shpiu. E le plakën u tha, po ikim ta mos e ti më la nesër, tha. Ti e fton, ti e fton ina. Plakën ma ke tratuar? He? Plakën. Po se transformoj çik plakën, rri te shtëpia. Gajt, mirë mirë se ju gjeta se a, u emocionova para teje, mora më. Hajde ku ti plakën. Ti thot gjërat në sy. Ka tratuar apo jo? Ata ina. Ti jo, ti e ke tratuar. Ha, mos na e përdrit shumë. Urnë kurrë. Tuaj qofsha shu, qofsha shu. Ore, çurë. E? E dëgjova. Nuk e api, ma se. Si, si jeni dashuruar me njëri tjetrin? Ne më? Ja, kështu. Na ra rruga. Se nuk- Nuk je nga ata ti që të bie rruga se edhe sot e kësaj dite të E shoh. po, jo më Pavarësisht mos, se moshës që se bën ka marrë nami. atë, ka marrë tu afër. Ku e ke marrë këtu afër? Po çfarë se ke larg apo afër? S'më hip lartë. Po ti pi lart, po prit mos e jemi ne këtu i lart. A di çka keni? Ata me karrocë shikoj. Atë me karrocë s'ka. Ai me Ti pi plakën. Ja, Plakë. Ti pi plakën. Ja dhe shikoj. E, dëgjo. Bashkë flini, ja? Bashkë flini. Neve? Jo, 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 vetëm. Po ku rini ju pa fjet me njëri tjetrin. Vetëm janë pyet apo? Si e shtrëngona, prit që mos e provokon në sekond. Lediona, a ke gjetur shiftin më simpatik në fshat? Ashtu, A, çifti më simpatik i fshatit gajt, më thot, a? Nuk Jo, ndahen ata, se- nuk ndahen bashkë. Nuk ndahen asnjëherë. E, e doni shumë fort njëri tjetrin. E doni shumë fort njëri tjetrin. Hajde, shumë sa s'ka të bëjmë. Me vërtet, nuk merri vesh. Se jeni pa hile. Tradori po nuk merrni vesh. Lako ty, jo ata. Po ti bëhet mua? Në shtëpi. E do ai shumë saj? Po thua s'po që nuk e dua. Po. Tash do i jap një kafe, Jo, kafe. u jap kafe, pastaj ku e peqa. Jo, jo, dëgjoj. Vetëm më shpjegoni se që pse quhet gajt. Dhe është i vetmi fshat në Shqipëri që ka këtë emër, nuk ka fshat të dytë. Ama të vërtetën ne të rinj nuk e dim. Nuk e nuk e dim, nuk e dim. Nuk vërtet nuk e dim. Jo, e di po do ketë ndonjë kuptim kështu. Dëgjoj se pastaj thua që ke kaluar aty edhe nuk je kthyer. Nëse s'më flisni ju çfarë të kthehem unë? Po fol, por se po Fshati s'folët ka ju, plot kush e njerëz. flet? Nuk kjo se më Po ja, juve ju gjeta. Ja është një fshatar ai mund ta di. Ja, di, ai thotë ti. Ai xhaja atje. Ai xhaja. Ai Ti është mor ti, se si ti zëdhënës ti i e fshatit. vogël, Di, mo. më vonë. Po mi më fal gjë tjetër për fshatin. Gajt. Ai është me Çfarë, me çfarë jetohet? A kanë kushte? A ju kanë begenisur? A nuk ju kanë begenisur? A ju ka qef Fshat ka partia? shumë probleme. Ju ka qef partia? Ju ka qef partia? Këna partia ka qef. Ju kanë qef? Po. Pas njëra nuk ju bën. Vin, vin në katër vjet. Po të po. Edhe ju Pa i gini. bëjnë sa si bëjnë, edhe ikin. Edhe iki. Do të thotë që nuk ju kanë qef. Ka. Thjesht Ama ju ka mashtroj. qef, Do do do. Ore, votë, po, po, jo juve. Janë dy gjëra të ndryshme. Sepse kjo rruga këtu kur bëhet nuk e ka ngjyrën të kuqe apo blu. Jo, jo, zezë. Të zezë. Zezë mbani, jo, jo me si asfalta. Po vetëm të zezë. Pa që zezë. Çfarë po doni më shumë? Ja këta kanë sera, këta kanë Çfarë po doni sera. më shumë? Po ma të sperë. Pero, Po, pras. jo, do. Prasë është lusë. Po prasë është. Se po ju nuk e hani preshin. Jo, jo, sa kam. Ndërsa për veten shtëpi. Se hani preshin ju? Vetëm shumë se hamë. Po më pse thua se ha me ha Unë preshin? për veten e ha presh. Nuk ka prej E u sa prej. Pse se ha preshin më? Jo, sa prej. Se është të thosh, ua sa ha preshin thot. Në çfarë hani po? Se të ha preshin. Me pak gjiza aty ose djath, ço ta, do thot. Ore, problemi kryesor se tani se kemi Problem rrugë të kryesor prishur këtu- hapës, po themi që është Kryesor, kryesor, të them, një dy tre janë kryesore. Për Ha. shembull kullim. Rrugë. rrugë që të çojë. Rrugë që të Ah, po, se harrova dhe unë. Po ju keni probleme dhe më thua mua qa kemi ne. Po si më qa kemi Ma ka thash. rrugën që futet në fshat, gropa sa unë nuk kam. Mirë, rruga që fshat e kemi, por rrugë që del jashtë fshatit e kemi bërë ne. Shikon e kemi të kundërt. Në më thënë ju keni të kundërt, të futesh me pishmoni dhe pastaj nuk të ndaj. Do ta nxjerrësh rrugën, Po le, asfalti ka se gjallë. ka që keni i leqar. E, ho, Shumë ka punuar ata. se jeni kështu, ju thoni, ne s'kemi asnjë gjë që nëse ata që ju duan, ju duan me kështu, gabime, pastaj ça. Tani, e di çfarë më kanë thënë mua një gjë për ju, Gajde. për gajdën, që jeni nuk po e them janë, se është e rëndom, pini shumë, Ke drejtë. rakin. Shumë, Edhe djem të rinj. shumë. Po kanë lek pin. Se kanë terezi. Po. Jo se terezi, po punojnë. Kanë. Se Pse? punojnë, pa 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 lek s'pin. Po pse më po punove duhet të pish? Jo në s'kemi as pianistë të rrugë këtu. Ti për qef, pa të ndarë këtu. Po kush është ai që do të Jo, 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 pije jo. për hap? Dar për dar. Hajde për darkë. Ke Do tre të thënë, nëse vi këtu në darkë e Ke gjej katër lokale, nota. pesë ti janë lokale kishte një. Tal. 50, 60 quintal raki. Ose shumë po Në vit jo. Po në vit shoj. mos them se se Jo, rrushë rrushë. Gjatë dimrit, po në bahar nuk pihet, gjatë E dimrit. pra, gjatë dimrit, se jo në vit. Në vit, Po, po. në vit si do. Pihet për ditë. Vetëm raki rrushi, ja? Raki rrushi. Do të thënë e bëjmë vetë. Vetë e bëjmë. E pra, është pa ila. Ai. Po grazie. Shumë mirë. Po ne? Ore ti i djallëzuar. Po i kisha tek puna, pse qeshtën buzi? Punën, punën më të madhe gratë e bëjnë. Po, po, përjetësisht Qenë gratë po, kanë edhe qenë gratë, punëtore, edhe po i keni sistemi, marrë bëjnë meritat ju. Edhe i merrni meritat burrat. Gratë dhe Tani mirë t'ja bëjnë t'ja shtypin Se kokën se mëteja. s'keni më të drejta. Tani janë plusu kushtet, kanë mjete, kanë Keni të drejta ju. barabar. Rama thot kush e rrep gruan 5 vjet, kush e rrep burrin, mirë ja bën. Janë frenuar, janë frenuar pak. Kështu që Kështu më çfarë mësova tjetër në kalë? Po ti tani sa herë apo dini? Po më fol, ore, më thuaj ndonjë Hipi gjë. makinës të çoj unë ty, Ku ku më ta çoj çosh? unë? Dhe lokal tjetër atje, ta kam shumë pleq. Ku janë? Jam, ja, tani është orari i stana, apo ti Jo, kanë më orar. kam ardhur, kam ardhur. Vetëm për Da tre, shkeni të të vitë me orar kështu. për- Në orën 3 dalën ta me të pirë. Fillon. Në orën 3, a? Po s'ka gjë, po kaloj unë në radhë, po kthehem e i gjej aty. E, ashtu po. E ti gjej drasë, Ja, gjej. Janë, hyr hyr që andeja, në sheqi, del direkt, ose a ne rrugë e mirë. Kthej rrugë e keqe. Hyr që andeja. Shiko, pas ka edhe rrugë të dytë. Po, është rruga të del lidh kjo, lidh unaz, Prapë janë kryesore. del në kryesor. Në gajt, mendova se do të gjoja shumë gjëra ka vite. interesante, po i kam këta burrat e trupshëm, i ndoshta Kush u ka thënë ndikohen një- nga gratë. Po s'po flet më burr. Ç'të Po të më shkoj them, në ç'të të më fshatin e bukur, tjetrit, o? disa flasin e tregojnë për vendin e tyre. Edhe unë të Jam se e- di gjërat pyesin të. Po, po, detyrën e pa dhe. Do me thënë, okay, kemi një gjë të bukur që dashurinë e kemi. Po, pa dashuri. Qa do? Ne ndërtohet. Dëshirohet bukur, atë gjë e shohim. Kanë hapur të rruga Si shkelë. shpite, është kryetare e Partisë Socialiste kjo. Vetë se ka për të. Okej, faleminderit. eh. Kështu. Kështu, unë do të me ca gjëra, do t'ja fus. Shiko, do të lija kush doshe, do ta pishi gotra ki. Jo, jam me agjërim, faleminderit. Po lloj sot filloi sa gjë. Sot ka qenë të parë. Si, edhe ta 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 pi thua ti? Si, s'ka gjë. Ta fal Zoti. Të të fal Zoti, mo të pi rakinë? E, Zoti, shto ta bëj për raki, nuk pyesin fare. Po ujë, hajde ujë, po, hajde. Asi gjë, asi gjë. Po shkollë, ma ka fëmijë këtu, shkoj në shkollë. Tani kthejmë në shkollë. Thejmë që ka fëmijë. Po, ka shkolla po. E keni shkollën e mirë. A keni qendër shëndetësore? Kemi. A keni mjek? Dy infermierë kemi. Shumë mirë. Ë, lekët i keni vetë, çfarë doni më ju që keni terezi? E, ka ka më mbrojtë, ka ka. Oh, ai brava. E, shkure, shkure. I vlerësoj shumë jetë që edhe kur lodhen thon janë të qeshur në fytyrë. Se ne po të unë lodha s'mund ta paru. Po normale, jo është puna e vërtetshme. Dëgjo, lakra? Po. Qa më më do të tjera, qa më Laka të lopën. Po kështu për të jetuar, më për të nxjerrë leka, qa E me është? blegtori. Ah, vetëm me blegtori, nuk Po. merreni me këto, po ti me të tjera. Jo, jo. Me bujqësi. Jo, nuk e nik dot ata fushën. Pse është e vështirë? Për mua po. I martuar je? Beqar. Pse beqar gjithë ky djalë një si të bukur aty? Po për momentin s'ka ardhur. Rrasë. Po s'do. A e ke kërkuar? Po do jashtë. Si e pëlqen nusen? A mos ki turu? Mos i shiko ata, më shiko mua. Na sena edhe na si ti, mos u mërzit. Beqari ka me dhe ata. Beqar ata. Ej, pasam shokut, s'jam vjetër. Edhe unë. Ja, ti më të mes. Dëgjo, si e do? Mendoj që është e vështirë për të gjetur një vajzë të mirë sot. Këtë po që ka ardhur po. Pse nuk, pse, më thënë, unë nuk jam dakord që thonë që në këtë kohë që ka ardhur nuk gjen vajza të mira. Ka, ka djem që nuk janë përgjegjshëm, për shembull. Ka Po, dhe- djem që ti ke frikë të martosh se thua, oh, duhet të bëj familje, duhet të mbaj familje, duhet të punosh shumë fort. Kështu që nuk e kanë fajin gocat. Unë sigura, s'faj unë, nuk gjen goca të mira. dhe. Ka, ka goca të mira. Ka, po. thotë? Po djem të mirë ka. Djem po, në fshat po, në qytet se di. Si e ke? Lulzim Luli. Luli. Po. Do më thuash të vërtetën. A pin raki këtu apo jo? A pin apo a pi? A pina. Pin. Po. Djem të ri? Po prin. Mos ndoshta kjo është arsyeja që mbeteni beqar? Edhe tipi mos më thuaj kohë tani që jo unë je kështu. Po të ndërsa pi shok mos pi unë? Mos pish. Po pse? Po se shoku le të ri beqar, ti shko martohu. Po më ta pyetje mua ti. Po të vë në siklet, a? Po thoja që ë, Po Nëse mos e që... gjatë Lediona ti. A jo, ja. Ha? Po pse mos më njoha? Po se njoh fare, jo se s'më njoh, e thej. Po, emrin ku ma di ku s'më njoh? Po të kam pa mbi brallë. E po e pra, nuk më njoha kur më pe përballë po them. E ndryshe kur shikon në ekran, ndryshe kur shikon live. Tani do ma gjesh dhe mua një djalë të mirë. Ta gjej dhe unë këtë një vajzë. Ja gjejmë një tjetër këtu pa. A, do themi të dy ma. Po çfarë? Oh, jo, se unë jam shumë e vogël. Sa vjeç je? Kush e vogël ti më? E. Are unë më vjen. Sa vjeç je më? Unë. 35 kopë. E, jo, unë jam 37. E po s'ka. Po, Mosha, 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 fundi e fare një numër është. Oj, mo- mosha fundi e fare një numër është. Më trego si e do vajzën se kam shumë aty që i kam beqare. Nuk të pyes kot, po nuk më kuptove pa ta shpjeguar. Si e do që të jetë vajza? Por e nuse që do marrësh shtëpi, do bësh fëmijë. Si e do të jetë? Kjo është një njeri thjesht. I thjesht. E. Të punoj apo të të rri në Po, shtëpi? po s'do për turizëm atë. Të punoj. Bravo, se ka që thonë që jo më të rri në shtëpi, të më mbaj fëmijët. Ja, po s'ma shtëpia vetëm. i. Bravo. Kemi shpresa jemi në Beratit. Ato i marrin lalucat. Janë të mira të dashnisë. Ndërsa e pata e mirë ishte. E mirë, po pse e la? Ashtu i erdhën rrethanat. Nuk donte. Ashtu i erdhën rrethanat. E le ti. Po e la Pra, shtunin. sa me ti. Jo, se s'tradhtoj, vetëm se vetëm me femra po, po jo se e tradhtoj. Jo, po, po, vetëm me femra tjera po. Pse quheni mistresa ju Beratit? Po kështu e kemi marrë çika tani. Po pse? Se di, unë kështu ka ngelur kjo. E po tani që do ta marrësh atë, duhet ta dish se ke pyetur babain tan, gjyshin tan. Ja, Pse pse ka quheni pyetur? mistresa ma? Ja, ta Ja, shpjegon s'do ai. O, dëgjo. Luli duhet i gjej nusa. Si ka hyrë me ndihmë vje botë. Unë, unë, shiko, unë kam marrë, unë gjej. E di sa dua unë? 1000 euro, po dalë 800. Se ça ta shesësh ti? Jo, nuk e shesim, po do të gjej personin e dur. Nuk është shitje kjo, kjo është gjej personin e dur, ndërmjetësim, paguhet sot. Paguhet. Shërbimi, po. E të thuash pastaj Lidiona, faleminderit për nuse që më ke gjetur. Po, po. Ka lashë me gjithë Dhe mira. mos tratoma. He? Se po tratove, ke për të gjetur një kam. Po s'redi më mirë kështu. 30 me një thua? do bësh si Ta kështu, ndro dik, dik. gjellën, a? Haçi. Ej. Njëjta gjë do ta? Në një të gjë. Po provoj tash vetëm një herë që Eh? do sa mirë. Ja, do të vetëm një velesh. Po mi po daj është marrë që të një nuk ka, po do harë tjera. Po po hena unë për ç'do haja. Të bëre, ja, ja, ç'të bësh atë bëj. Po po. Bravo Luli, jepi, lit lakra, se ke për ta gjetur. Po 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 se gjetë do gjejmë. Jo se gjej, në momentin që duaj që e tratoj. Po normal, po pse ja, me një dorë, me një sriu. Po më një sriu. Sa ti bëj? Çora 20 20. E kanë dish. Si ti, po ti ndese torin e me, me dore e imagjino nusen. Me qa e ndes? Ja, më kështu, me tërhequr. Po vetë do me cilë. I kam çik kështu qep këto gjërat e forta. Gaj. E, Gaj. O, sa të qeshi me ata. A më morëm sysh më gjove. Më morëm sysh. E shikoj që s'ka për të putë. Oj, O, sa për Qo me djall. bukur. o ti Lediona. Puna nuk është në dukje, është në praktik. E pash. Mos fol ma se vllafe ke. Vllafe ke, po pusho, po mos më shufro ma. Shët. E me Lediona. Luli thoshte që nuk ka nusa. I thash, po ti i thash, a qëndron besnik jota pse do ha një gjë, unë tha, do tradhtoj. Po s'të thamë Për si ta gjesh ti nusa? Kush është? E kupton? A, është da. Nga Lushnja. E po, e. E ka la. Po pse, po, e shikon si i lane, po të nuk Tu është i pari që italian, në rrezik edhe unë. Ti një punëtor, ajo. E kam, e kam, ma kanë thënë ma këtë të vërtetën, kështu që mos bëj kot. Gajde po e Do mbyll këtu. cekja. Ai e di. Se Ka vëlla më pyetur fal. një tjetër që është në në njëzetekja. Po ju themi Rupashi. Që di kur zjeri me gruan ju, si i thot ajo, biri, gajdes, gajdes. Takohet ai, se vetëm hyrjen e rrugës ka, se kështu si fshat është i mirë, shiko. Si fshat është i mirë. Leka ka, leka, leka ka, se mbjellin kancera, kanë preshi, jo më fal, preshin e kalush.